Diplomacia digitale vazhdojnë të jetë një mjetë i rëndësishëm për shpërzimin gjithë një më të madhë të teknologjive informative dhe komunikimit. Vendet që nuk e përdorin këtë form të komunikimit, do të kënë dikim më të vogël në skenën dërkomtare. Në Kosovë, ndërko kjo form ka filuar të ketë dinamik pas diskutimeve dhe porosive që po dërgënë emisari bas, i shëbëas Richard Grenell. Eksperti rjetëve sociale Exxon Bunjaku të rëgënë se 92% e shtetëve antare të kombëve të shkuara, janë prezente në rjetin social Twitter. Shumë interesant me di që 92% e shtete vantare të UN janë prezent në Twitter. Tash, kovët fundit ka filu edhe Kosova bëjegi shumë me u digitalizun këtë pik edhe është tëjtë rëndësishme që me kam prezent në, edhe në këtë rjetë social për me i nda komunikatat ose me komunikum me ambasador të ose me shtete të jero. Dërsa hulumtuesi nga demokracia në veprim Visar Gjambazi, thekson se kjo forme komunikimit ka anët pozitive dhe negative të saj. Në qofë se uh, është dashu që të presë me orë të tëra, apo ditë të tëra për të marë një deklarat publike nga personat me autoritet, sot të thëtë kjo është bërë dukshëm e letë duke marë deklarime publike në përmjetë medjave sociale. Mirë po, në aspektin tjetër, diplomacia digitali ka dhe anën e erët, sepse shpesher, si sh, edhe ju e thatë, po ndodhë që këto deklarime publike të keqë kuptu. Gjambazi përmendë dhe shembulin e diplomatit Amerikan Richard Grenell në mënyrën se si a i përqon mesaje politike ma antërjetëve sociale për shumë se si që kemi rastin me përfacusin e posaqem Grenell, i cili ka fuqi uh, publike të e për të madhe, sepse ka një mbështetit të madhe nga presidenti Trump, dhe uh, do të thot e ka një qas qasje jo ortodokse, jo diplomatike dhe shpesher në deklarimit e ti është shumë i vrajsh. Vunjaku kujtoj edhe rastin e fundit të një lajmi të remë që kryoj konfuzion në opinionin publik. Uh, Kë rast konkret kjo uh, një jare që uh, në thoi zahardë prej Gjamajkës që nuk e konfirmume, po e ju për hapë edhe në Twitter, po një kusështë edhe në për media tjera. Për vendet të vogla si Kosova, me mundësit të kufizuara, diplomacia digitale mund të shërbej si mjetë mjaft efektiv, eduket që përfacuasit politik në vend kanë filuar të kuptojnë këtë gjë, dhe janë bërë përdëruas të regull të rjetëve sociale, sidë o mësë Twitter, aty ku ka prezencë të madhe të figurave kryesoreve në dimarsë në botë.